Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirëserdhët sërish në emisionin Balkan Talks. Edhe sot, për shkak të zhvillimeve tejet dinamike dhe problematike në të njëjtën kohë që kanë shkaktuar zgjedhjet e fundit parlamentare në Republikën e Malit të Zi, do të fokusohemi sërish tek kjo temë. Këtë radhë ato do ta shohim nga këndvështrimi i shqiptarëve që jetojnë në trojet e tyre etnike në Republikën e Malit të Zi. Për të bërë një bisedë të tillë, për të kuptuar të tashmen dhe perspektivën afatshkurtër të zhvillimit të jetës së komunitetit shqiptar këtu, un kam kënaqësinë të jem në shoqërinë e kryetarit të Këshillit Kombëtar të Shqiptarëve në Malin e Zi, zotin Faik Nika. Zotin Nika, ju falenderoj që gjetët kohë për të bashkëbiseduar në emisionin Balkan Talks. Së pari ju falenderoj juve dhe median që ju përfaqësoni sot këtu për interesimin edhe për çështjet e shqiptarëve në Malin e Zi, edhe jeni kurdoherë të mirëseardhur. Faleminderit. Ju falenderoj. Zoti Nika, unë e përmenda pak në hyrje të këtij emisioni që këto zgjedhje parlamentare ishin vërtet të veçanta. Doja t'i merja me radhë. Fillimisht, komuniteti shqiptar garoi në këto zgjedhje i përfaqësuar nga dy lista. Pyetja e parë është pse nuk u arrit që të krijohej vetëm një listë e vetme, e cila ndoshta do të maksimalizonte akoma dhe më shumë votat e shqiptarëve që jetojnë këtu. Sigurisht kjo unifikimi i subjekteve shqiptare, të gjithë subjekteve shqiptare në një listë ishte edhe objektiv i gjithë faktorit politik, por mbi të gjitha i shqiptarëve në Malin e Zi dhe për këtë u bën përpjekje të vazhdueshme pothuajse që para një viti ose themi më mirë që më njëherë pas zgjedhjeve të suksesshme për komunën e Tuzit, ku subjektet politike atje u unifikuan dhe fituan komunën e Tuzit, komunë me të drejtat e barabarta pas shumë viteve, sepse siç e dini ajo ishte në kuadër të Podgoricës. Pas asaj, shqiptarët filluan të kontaktoni njëri me tjetrin, kryesisht drejtuesit e subjekteve politike shqiptare, por edhe me ndihmën e faktorit politik në rajon, mund të them edhe të shtetit AM dhe Kosovës, pastaj edhe intervenimin ose lidhjen edhe diasporës tonë në këtë përpjekje për unifikimin. Sigurisht janë bërë shumë kontakte, shumë punë, shumë takime, megjithatë në fund nuk u arrit. Përse, në këndvështrimin tuaj dhe ju e njini mirë situatën në Malin e Zi, përse nuk u arrit? Besoj se nuk ishin çështjet programore ato që i dallonin mos arritjen e një unifikimi, përveç këndvështrimeve dhe qasjeve subjektive të secilit lideri, i cili ka ndoshta edhe animozitet personal ndaj një unin e vet, po, i cili duhet të triumfojë. Siç janë raste të shpeshta ndër shqiptarët në rajonin e përgjithësinë në Ballkan, dhe kjo përfundoi ashtu si përfundoi, përkundër edhe interesit edhe të shtetit AM, siç thash, edhe të shqiptarëve në Malin e Zi, të cilët në disa sondazhe të realizuara mbi 10% e mbështesin unifikimin e shqiptarëve në një listë vetme. Lista nuk u realizua. Me rezultatet aktuale, pra me përfaqësimin e shqiptarëve me 2 deputet, është thuajse 50% më mirë se 4 vite më parë. Megjithatë, nëse do të kishte qenë një listë vetme, ju mendoni dhe besoni që do të kishte më shumë përfaqësim shqiptarësh në parlament? Ne besojmë edhe punuam për atë, pra që mundim edhe si Këshill Kombëtar duke i koordinuar veprimet edhe të Ministrisë Punëve të Jashtme, ndihmën e tyre nga Ministria Punëve të Jashtme Republikës Shqipërisë, po ashtu edhe ndihmën e Ministrisë Punëve të Jashtme të Republikës Kosovës dhe të diasporës tonë, sepse besonim në sinergjinë e unifikimit të gjithë faktorit politik shqiptar dhe krijimin e një klime që sa më shumë shqiptarë në Malin e Zi të votonin për subjektet e tyre nacionale. Megjithatë ka dy këndvështrime dhe dy argumente edhe për këtë. Kemi pasur eksperiencë shumë vite më parë në vitin 2002 kur gjitha subjektet politike shqiptare garuan së bashku dhe niveli i votës ishte shumë i ulët, domethënë më pak morën më pak se ndonjëherë më parë vota. Ndërsa konkurenca e brendshme si vjet arriti që ta shtojë numrin e pjesëmarrjes. Jo vetëm si vjet, besoj se numri maksimal i votës shqiptare është arritur në fillim të viteve 90 kur filloi pluralizmi, pastaj kemi pasur rastin në vitin 2009 kur në zgjedhjet parlamentare kur u arritën afro 14.000 vota të korpusit të subjekteve dhe fituam 4 mandate deputetësh në 4 lista. Kështu që aty ishte maksimalizimi, sepse lufta e brendshme por për secil votë shqiptare është më efikas, ashtu ka rezultuar. Mirë po në këtë rast, ne edhe duke i kuptuar rrethanat e reja, edhe kjo çka ka ndodhur tani, ne insistuam që subjektet shqiptare duhet të garonin në një listë vetme, edhe me ndihmën e gjithë faktorit shqiptar edhe në diasporë, sigurisht aty e kishin mbështetje të madhe për këtë që shqiptarët e ishin në një listë,
sepse e dinim që mund ketë situatat të tila në të cilat ndodhemi sot ku qeveria ashme mund të mvarën nga një deputet si që po shohim tani. Me gjitha të, zotin Nika, ju e përmëndet pak më herët kontributin si që u shprehet të shtetit am, të ministrit të jashtëm, të kryeministrit. Me gjitha të, ka dy qëndrime. Ju mbështesni reagimin e kryeministrit Rama 2-3 ditë për para zgjedhjeve që i bëri thirje elektoratit shqiptar që jeton në trojet e veta këtu për të votuar listën shqiptare duke automatikisht duke nënvizuar faktin që nuk duhet të votohej për koalicionin tjetër Bashk 20, edhe pse ata ishin parti shqiptare tradicionale me histori të gjatë në pluralizmin e shqiptarëve në Malzi. Dakor. Sigurisht shqiptarët në Maltezi dhe përfaqësuesit politik, kjo nuk është hera parë që kanë pas divergjenca dhe bashkëpunime, domethënë të vazhdueshme. Kjo është një histori ngritje uljeve që vazhdon. Besoj se është domosdoshme koordinimi në këtë situatë të re politike, koordinimi mes edhe do të ndodh. Jam optimist se do të ndodh, pavarësisht divergjencave dhe mund të themi që fushata që kaloi ishte një ndër fushatat më të qeta dhe me akuza më të pakta të ndërsjellta ndërmjet koalicioneve shqiptare, e respektuan mbi baza e respektuan dhe u përqendruan te vota dhe te fushata pozitive, duke mos akuzuar asnjërin krah, sidomos brenda korpusit shqiptar. Kjo besoj se është një shans i mirë që në të ardhmen të krijohen kushtet për një tyrez të përbashkët dhe të shohim për një koordinim dhe veprim të unifikuar politik, sidomos pas kësaj situate dhe momentumit të ri politik në Maltezi, i cili me të vërtet është shqetësues edhe për shqiptarët në Maltezi. Ju thoni që është shqetësues dhe unë e kuptoj shqetësimin tuaj i cili ndihet tek të gjithë faktorët politik shqiptar. Dhe ky ka të bëjë me faktin që nuk është më ose nuk pritet më që zoti Milo Gjukanovic të drejtojë qeverinë dhe në 30 vjet ju e dini mirë se çfarë ka ndodhur në këtë realitet, pra dhe e njihni këtë realitet. Pritet që opozita ku aksi pro-serb dhe pro-rus pritet të jetë faktori dominant. Ky është shqetësimi juaj më dhor? Një ndër shqetësimet është edhe ky, pasi që ende nuk e dihet se te koalicioni opozitar i cili aktualisht ka një shumicë të brisht në parlamentin e arshëm të Malit të Zi, përveç kësaj retorike që kemi dëgjuar nga opozita e atëhershme, ende nuk i dim ku i kanë pikat e përbashkëta dhe ku i kanë dallimet këto parti që do të krijonin eventualisht qeverinë e ardhshme. Dhe disa nga temat më të nxehta për shqiptarët në Maltezi është sigurisht pavarësia e Kosovës, që është një ndër çështjet për neve të mbyllura dhe që duhet të negociohet, po ashtu antarësimi i Malit të Zi në NATO, që është një ndër vlerat arritjet dhe vlerat që për shqiptarët në Maltezi është çështje, një ndër arritjet që vlerësojmë më të mëdha. Po ashtu çështje shumë e rëndësishme është edhe interesat dhe të drejtat tona kombëtare, siç është përdorimi i gjuhës dhe i simboleve tona kombëtare. Këto janë çështje të cilat ne nuk duhet t'i negociojmë me asnjë qeveri të ardhshme, pa me asnjë çmim. Me asnjë çmim. Këto janë megjithatë zoti Nika, në deklaratën e fundit që nxorën përfaqësuesit zyrtar të këtyre pjesëtarëve të koalicionit i cili fitoi zgjedhjet dhe pritet të krijojë qeverinë re, këto katër elemente që ju i nënvizuat, ata i kanë futur në një deklaratë, duke ju përgjigjur asaj atij shqetësimit tuaj, edhe çështja e Kosovës quhej si e mirëqen, që nuk do të diskutohet më. Unë thash pozitën ose do të thonë qeverinë e ardhshme do të mbështetet nga një koalicion i cili është nuk është i unifikuar, dhe është hibrid dhe brenda tyre ka heterogjen. Aty brenda tyre ka rryma të ndryshme. Nga aty mund të dëgjojmë deklarata të kundërthënëse brenda ditës ose ja, pra mund të dëgjojmë brenda ditës jo do ta çnjohim Kosovën ose do ta pranojmë Kosovën, jo do të jemi pjesëtar të NATO-s ose do të provojmë të dalim nga NATO. Kështu që sigurisht ka një ndallim nga ajo çka thonin derisa ishin në opozitë me deklaratat para disa ditëve ku për gjithë ne, apo shovinistë. Absolutisht, për gjithë ne ishte e habitshme që ato ta pranonin tani më pasi që fituan një shumicë të brisht, të pranonin që duan të jenë dhe nuk do të dalin nga alianca euroatlantike e NATO-s, dhe pranuan që edhe çështja e Kosovës do të jetë çështje e mbyllur dhe ne do të ta pranojmë këtë realitet të ri. Megjithatë këto janë lëvizje pothuajse për 360 shkallë nga ajo çka kemi dëgjuar kur ato ishin në opozitë. Presim dhe duhet të shohemi ne si shqiptarë në Maltezi, nuk mund të bëjmë më shumë se kaq, ne nuk jemi faktor determinant në qeverisjen e ardhshme, ne jemi vetëm me dy deputet nga dy lista shqiptare. Sigurisht unë thashë që prioritetet dhe shtyllat kryesore
nga të cilat ne nuk mund të devijojmë janë pavarësia e Kosovës, integrimi në NATO, integrimi në Bashkimin Evropian, sepse janë thelbësore për Republikën e Maltezisë. Sepse ne besojmë si shqiptarë në Maltezi se ne duhet të integrohemi në shoqëritë demokratike, siç janë shoqëritë perëndimore ku respektohen të drejtat dhe liritë e njerëzit, dhe ato janë vlera për ne që ne duam të arrijmë si shoqëri edhe këtu në Maltezi, ku mos të ketë diskriminim etnik. Zotë Nika, doja të të rriqa opinionin tuaj për sa i përket një elementi. Gjatë bisedës që zhvillova me njërin nga, ose më sakt me drejtuesin e forcës politike URA, zotin Dritan Abazovic, a i nënvizoi dhe mbronte fort iden që ka ardhur koha e lëvizjes së partive politike për tej barierave etnike. Ju ndanit njëtin mendim? Ne nuk dajmë njëjtin mendim, për atë ekzistojnë akoma në Maltezi dhe në rajon, besoj se jo vetëm në Maltezi, ekzistojnë në Kroaci, në Serbi, edhe në vendet e tjera të Ballkanit, e këshillat kombëtare të pakicave, ku unë jam kryetari i këshillit kombëtar të shqiptarëve në Maltezi, sepse ende nuk janë arritë të drejtat e barabarta dhe të mos ketë dallime ndërmjet pakicave kombëtare. Unë mund të cek vetëm përfaqësimin proporcional të shqiptarëve në institucionet publike. Ne ende jemi larg nga përfaqësimi në nivel të përqindjes që përbën shqiptarët tu dhe në shumë aplikime dhe konkurse publike që edhe më herët kanë shpall institucionet publike, shqiptarët nuk është që kanë pasë dyert të hapura ose janë trajtuar barabart me përfaqësuesit e komuniteteve tjera. Pra mund të quhen të diskriminuar. Absolutisht, dhe ne kemi raste konkrete ku kemi reaguar dhe kemi bërë përpjekje që këto të ne kemi dalë edhe me deklarata shtypi ku kemi bërë analizë të këtyre institucioneve. Ju mund të mendoni që ende ka institucione ose ministri që nuk ka ende asnjë shqiptar, dhe ministri shumë të rëndësishme për shqiptar, domethënë po flas shqiptar në dikasteret udhëhese, nuk po flas në kuadri i punësuar që mund të jenë aty, sigurisht mund të ketë. Edhe kjo është një ndër aspektet e diskriminimit. Ju duhet të dini që vetëm para një viti është miratuar ligji për simbolet kombëtare, ku ne tani mund të përdorim lirshëm ato. Flamurin kombëtar. Ju duhet të dini që komuna Tuzit është komuna e fundit që krijoi statusin e komunës pamvarur si e barabart me gjitha komunat tjera në Maltezi, dhe kemi shumë tema për mos folur pastaj për zhvillimin ekonomik. Është një nga temat e rëndësishme të cilat unë doja ta prekja. Për sa i përket dimensionit ekonomik, duket sikur Ulqini, por edhe Tuzi nuk e kanë shfrytzuar kapacitetet e natyrës apo kapacitetet që u ka falë Zoti. Kjo ka të bëjë me pavarësinë e ulqinakëve apo të tuzianëve apo me diskriminim ekonomik që vjen nga qendra. Në 30 vjet pluralizëm politik në Maltezi, absolutisht këtu ka ardhur një formë e pushtetit drejt centralizimit të pushteteve, dhe pothuajse çdo investim madhor dhe investim kapital varet dhe dirigjohet nga qendra. Domethënë nuk është në autoritetin e pushteteve lokale. Ky është fakt tani më. Dhe ne brengosemi dhe themi që zonat e banuara me shqiptarë në Maltezi ende sot janë zonat më pak të zhvilluara, po, dhe investim me prani të investimeve më së pakti krahasuar me të gjitha komunat tjera. Ne kur bëjmë krahasimin për shembull të komunave bregdetare, Ulqinin mund ta krahasojmë me Tivarin, me Budvan, me Tivatin, me Herceg-Novin. Duhet ta dini që vetëm 10 viteve të fundit janë në ndërtim ose janë ndërtuar dy porte shumë luksoze në bregdetin e Malit të Zi, është ai Tivatit dhe porti i Portonovit në Herceg-Novit, që tani më po bëhet investim i huaj, investim shumë kapital që hap gjeneron shumë vende pune për të rinjtë, ndërsa ende qyteti Ulqinit mund ta konstatoni edhe vetë që nuk ka një marinë sa do të vogël për qoftë për zhvillimin e detarisë, peshqimit. Edhe pse është legjendar për sa i përket. Absolutisht, është një ndër qytetet më të vjetra për detari dhe sot është ky është fakt, pastaj mungojnë edhe investimet kapitale në hotele dhe në akomodimin, sidomos në hotelet luksoze. Kështu që po të shikojmë edhe komunat tjera ku jetojnë shqiptarët në Maltezi, edhe në komunën e Tuzit që është pak e zhvilluar, tani më është ajo pamvarur dhe mbetet shumë çka në duart e vetë pushtetit atje. Por edhe komuna e Plavës, Gucisë dhe Rozhajës në zonat ku jetojnë shqiptarët më të vërtet ka një diferencë të theksuar të zhvillimit të këtij komune. Ku e shihni problemin për sa i përket prapambetjes apo mos zhvillimit në nivelet që kanë arritur komunat e tjera bregdetare apo dhe ato malore, në rast se do të krahasohen me vendet e tjera të Malit të Zi? Gjithmonë ne mendojmë se është aspekti diskriminues ndaj pakicave kombëtare. Ky besojmë se është shkaku kryesor. Ne ashtu të paktën
të mendojmë. Mund të ketë faktor tjerë. Sigurisht është edhe interesimi pasi që ne për një kohë gjatë subjektet politike shqiptare kanë luftuar për të drejtat bazë të shqiptarëve këtu, siç thash në përdorimin e simboleve kombëtare, që është harxhuar energji dhe deklarata dhe si më thënë, luftë e madhe politike për t'i arritur këtë drejta ndër vite, apo fitimi i komunës së Tuzit, që janë ose përdorimi zyrtar i gjuhës shqipe në institucionet publike. Pra, me fjalë të tjera ju po thoni që shumë pak që mbas 30 vjetësh ende të quhen si suksese madhore këto elemente që duhet ishin realizuar qysherë. Energjia dhe fokusi dhe puna më e madhe është fokusuar për arritjen e këtyre të drejtave bazë që i quhen ne arsimi në gjuhën shqipe, domethënë arsimi për që nxënësit shqiptar në Maltezi të mësojnë më shumë për historinë e tyre kombëtare dhe përdorimin e simboleve kombëtare, përdorimin e gjuhës, siç thash, në institucionet publike, si gjuhë zyrtare, pastaj edhe e drejta për vetë qeverisje, siç thash, për komunën e Tuzit, dhe shumë fokus dhe energji dhe punë, domethënë ndër vite subjekteve shqiptare janë kanalizuar atje. Ndërsa për aspektin ekonomik, pastaj ka mbet shumë më pak kohë. Ne shpresonim që tani do të vinte një fazë e re e përfaqësimit të shqiptarëve në institucionet publike dhe pjesëmarrjen në qeveri në këtë mandat, me shpresë që fokusi duhet të jetë të zhvillimi ekonomik dhe zhvillimi i zonave dhe thithja e investimeve, ku sigurisht deputetët shqiptarë do të lobonin fort që në rastet e miratimit buxhetit dhe në qeveri, domethënë buxheteve kapitale, pjesën që do të dedikoheshin hapësirave ku jetojnë shqiptarët, domethënë fokus dhe objektiv i mandatit të arshëm ose aspiratat e arshme të subjekteve shqiptare do të ishin tani më ato ekonomike. Ndaj shqetësimi juaj është madhor kur bëhet fjalë për realitetin e ri politik të krijuar, sepse ai mund jo vetëm të frenojë, por edhe të kthejmë mbas këto arritje që cilësohen realisht madhore, edhe pse ndoshta të vonuara sadopak. Absolutisht, ne tani ndodhemi në një moment skeptik sepse realisht nuk dimë se si do të mund marrin gjërat, a mund marrë një kthesë në kahjen në drejtim prapa, apo me të vërtet nuk do të ndodhë asgjë nga këto frikrat ose perceptimet tona se mund shkojnë gjërat më keq, mbase disa gjëra dhe mund shkojnë më mirë nëse ato që thamë më parë, ato kolonat kryesore që janë interes të shqiptarëve edhe brenda Malizivit, por edhe shqiptarëve në rajon, sepse ne duhet të veprojmë dhe të interesohemi si komb në tërsinë e Ballkan, pavarësisht se ndahemi në Kofej, dhe nëse këto linjat kryesore dhe lufta e vërtet do të fokusohet në qeverinë e ardhshme për zhvillim ekonomik, luftën kundër korrupsionit dhe nepotizmit dhe fenomeneve të tjera të pushtetit disa vjeçar këtu, sigurisht që mund të ketë edhe zhvillim pozitiv. Saktë. Zoti Nika, ju drejtoni Këshillin Kombëtar të Shqiptarëve, i cili është një organizëm vërtet i respektuar në të gjithë hapësirën ku jetojnë shqiptarët në Malin e Zi. Në këndvështrimin tuaj, si e shihni perspektivën afat shkurtër, pasi e nënvizova e ceka dhe në hyrje të këtij emisioni, ndjeni optimizëm apo ndjeni një optimizëm të rezervuar me sa po kuptoj për sa i përket ecurisë zhvillim? Personalisht, unë mendoj se këto janë situata momentale dhe do të kthehemi shumë shpejt në normalitet. Unë besoj se do të punohet shumë dhe nuk do të ketë kthesa dramatike. Besoj ashtu dhe jam optimist që Mali i Zi do të jetë shtet i pavarur, do të vazhdoj të jetë shtet i pavarur, do të vazhdoj të jetë shtet antar i NATO-s dhe do të vazhdoj rrugën e tij drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Personalisht jam optimist sepse duke parë se e di se ka ende Mali i Zi kapacitet që të luftoj edhe këto fenomene që paraqiten tani, dhe shumica e malazezve dhe e popullit në Maltezi, përfshirë edhe pakicat, janë për integrime euroatlantike dhe një shtet stabil. Mirë po, sigurisht që ka vend edhe për demokratizim, akoma me të tutjeshëm, edhe luft kundër korrupsionit dhe fenomeneve negative që tani më janë disa vite që janë kultivuar. Të pranishme. Zotë Nika, përsa i përket aktivitetit të organizmit të rëndësishëm që ju drejtoni, Këshillit Kombëtar të Shqiptarve, cilat janë dy apo tre elementet të këtë cilat po fokusoheni më shumë në këto qaste? Sigurisht, Shqiptarët duhet të vazhdojnë, e thash, ndoshta dhe disa herë, që nuk kanë dilema për shtetin drejt të Bashkimit Evropian dhe vlerave euroatlantike. Do më thënë, kjo është çështje e ndarë për gjithë shqiptarët në Maltezi. Absolutisht.
pikërisht ne duhet të fokusohemi edhe puna e Këshillit Kombëtar në rujtjen e identitetit të shqiptarëve në Maltezi. Është shumë thelbësore. Duhet ta dini që ne duket pak si mënyrë kërcënuese kjo që po e thoni. Ka shqetësime serioze për sa i përket këtij elementi? Absolutisht deklaratat apo ky momentum i ri politik ka krijuar një lloj, po, ka krijuar një lloj dyshimi të shqiptarëve në Maltezi se çka do ndodhë. Sigurisht ne e dim rrugën tonë dhe kemi të qartë. Unë besoj se gjithë edhe përfaqësuesit dhe ato që do të na përfaqësojnë nesër në parlament, këtë nuk e vënë në pikpyetje. Malin e zi drejt vlerave euroatlantike. Mirë po, unë besoj, si thash, që ne kemi punë si shqiptarë në Maltezi, në veçantë në rrujtjen e identitetit kombëtar të shqiptarëve të secilit. Çfarë duhet bërë më shumë? Pasi ky është një element mjaft i rëndësishëm dhe unë e di që ju si Këshill Kombëtar i kushtoni vëmendje të veçantë. Duke filluar nga arsimi, domethënë arsimi në gjuhën shqipe, pastaj kultura e shqiptarëve në Maltezi, pastaj mbrojtja nga asimilimi sepse kemi fenomene që shqiptarët në qytete siç është Tivari dhe Podgorica apo qytetet Plav dhe Guci, disa nga shqiptarët me vite janë asimiluar në dhe deklarohen si shtet si kombas tjer, duke thënë që jemi bosnjak, duke ditur që është shumë para me pak se 50 ose 100 viteve gjyshit dhe stërgjyshit e tyre flisnin vetëm gjuhën shqipe, kështu që kemi fenomene tilla këto viteve të fundit. Si duhen adresuar këto fenomene me qëllim që të mos minimalisht mos përkeqësohen dhe maksimalisht të fillojnë dhe të jenë të kundërta në kësaj që ju nënvizoni. Unë potencova arsimi është një ndër shtyllat kryesore. Arsimi në gjuhën shqipe në Maltezi është një ndër shtyllat garant të rujtjes së identitetit kombëtar të shqiptarëve në Maltezi. Aty duhet të jetë fokusi kryesor. Pastaj edhe kultura është një ndër çështjet kryesore, po duhet të dim që shqiptarët në Maltezi, për shembull, unë përmenda qytetin e Tivarit, atje duhet bëj përpjekje, domethënë përpjekje titane, duhet të them që atje të mundsojmë hapjen e një paralele në gjuhën shqipe, ku do të nxënësit, sepse në qytetin e Tivarit, po flas për qytet, jo për zonën e krajës, e cila administrohet nga komuna e Tivarit, atje nuk kemi asnjë paralele në gjuhën shqipe, e sigurisht kemi praninë më së paku mund të jenë 500 deri në 1000 familje shqiptare që jetojnë në qytetin e Tivarit, por që fëmijët e tyre arsimohen fatkeqësisht në gjuhën maltezese, gjuhën zyrtare. Unë po them vetëm aspektin e asimilimit, aspekt tjetër është atë që përmenda më herët, përfaqësimin proporcional të shqiptarëve në institucione. Shqiptarët e kanë dhënë provimin e tyre për shtetin e Maltezi në vitin 2006, ato në mënyrë unanime votuan pro pavarësimit. Tani duhet të gëzojnë frytet e atij kontribut dhe duhet të trajtohen të barabartë në të gjitha institucionet publike në të gjitha nivellet. Zoti Nika, ishte vërtet kënaqësi që bashkëbiseduam për problematikat me cilën ballafaqohen shqiptarët që jetojnë në Republikën e Malit të Zi pas zgjedhjeve politike të 30 gushtit. Ju faleminderit. Faleminderit edhe juve. Unë falenderoj median tuaj sinqerisht sepse po bën një punë të jashtëzakonshme për mbulimin e gjithë problemeve dhe çështjeve të shqiptarëve në gjithë Ballkanin. Faleminderit shumë. Ju faleminderit. Faleminderit. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte emisioni Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin tonë të radhës, nga unë Franco Egro, faleminderit për vëmendjen dhe miru pafshin.